Parashevisi Maku, e cila prej vitesh jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka pezulluar vendimin për t'u rikthyer në Shqipëri pas deklaratave të shumta që ka pasur rreth emrit të saj muajt e fundit. Ndonse u fol se ajo do të mbërrinte në Shqipëri në vjesht, me sa duket këngëtarja ka ndryshuar mendim, duke preferuar që të ri sa më e distancuar nga vendlindja e saj, duke zgjedhur që të vijojë jetën në SBA, larg projekteve për një karrierë të re në Shqipëri. Nëse për disa klikime zgjedh të ulësh dikë tjetër me shpifje, jeni të sigurt në atë moment e ulni vetëm veten, shkroi artistja në reagimin e saj, duke kujtuar përvojat e ngjashme që ka përjetuar gjatë karrierës. Si Maku përmend vitet 1985, 1988, ku sipas saj edhe pse fitonte çmime me përkushtim dhe sakrificë, ajo përballej me zili dhe mlef nga ata që nuk e duronin suksesin e saj. Pas disa deklaratave publike të modeles Shqipe Ysenaj, e cila e akuzoi këngëtaren e njohur shqiptare, Parashevisi Maku, se u merrte burrat grave të tjera, ka ardhur edhe reagimi i shumë pritur nga artistja e njohur. Në një postim të gjatë në rrjetin social Facebook, Parashevisi Maku ka vendosur të thyej heshtjen, pasi siç thot ajo, prej 10 muajsh ka marrë sulme të vazhdueshme dhe shpifje të pavërteta. Ajo përmend përvojat e saj në skenën muzikore shqiptare që nga vitet 80, kur sipas saj është përballur me zili, mlev dhe përgojime, por kur nuk ka lejuar që të ndalet. Prej 10 muajsh emri im është përdorur si tabel qitjeje nga njerëz që përpiqen të tërheqin vëmendje përmes shpifjeve dhe të pavërtetave. Asnjëherë nuk e ka menduar se do të më duhej të reagoja për gjëra kaq të ulta që nuk kanë asnjë lidhje me realitetin, por në fakt, kjo nuk është hera e parë që ndodh. Edhe në vitet 1985, 1988, flitej për mua, për çmimet që kisha fituar me shumë punë, për kushtim dhe sakrifica, por shumë nga ata flisnin me mlev dhe zili. Edhe atëherë, si sot zgjodha të mos ndalem, sot dua t'ju them vetëm kaq. Mua nuk më bëni dot asgjë. Publiku im më njeh prej vitesh dhe e di shumë mirë kush jam, çfarë kam dhënë dhe çfarë përfaqësoj unë. Nëse për disa klikime zgjedh të ulësh dikë tjetër me shpifje, jeni të sigurt në atë moment e ulni vetëm veten. Unë vazhdoj rrugën time me dinjitet dhe të vërtetën në krah. Kjo është forca ime, shpreh Parashevisi Maku në postimin e gjatë të saj në Facebook. Kujtojmë se Shqipe Ysenaj, ish konkurrentja e përputhen, tronditi me deklaratën e saj të fortë për këngëtaren e njohur Parashevisi Maku pak ditë më parë. Në emisionin Live from Tirana, shqipja u shpreh e shokuar për ato çka kishte dëgjuar për të shkuarën e këngëtares. Diçka që më ka bërë më tepër përshtypje është që kam dëgjuar që Parashevisi Maku ka qenë një nga ato persona që u merrte burrat të tjerave. Po të flas çfarë kam dëgjuar, unë jam shokuar kur e mora vesh. Kështu ajo ka mbetur rrugëve. Unë nuk e besova. Mendova që është një femër e bukur, ka pasur karrierë. Po, ka pasur karrierë deri në momentin që familjet nisën të mos e merrnin më, se shqiptarët e Amerikës flasin me njëri tjetrin shumë. Çfarë di unë, di edhe ti. Më kanë thënë që ka ndodhur shumë herë. Nuk po flas për pjesën e artistes, po them për thashethemet që kam dëgjuar. Këtë nuk e din shqiptarët që kanë emigruar tani, që kanë 1, 2 apo 5 vite, po flas në kohën e atëhershme që ka bërë buj, merrej në përdasma, deri në momentin që nuk u mor më dhe u zhduk. Nuk është e bukur ta thuash, edhe unë nuk e pata të bukur ta dëgjoja, deklaroi ajo.